Vendimi i marrë nga Federata Shqiptare e Futbollit që ndeshja Shqipëri-Serbi të luhet në Elbasan Arena i ka ndarë në qendrimet qytetare të Shkodran. Pjesa më e madhe e tyre shprehen të vëdijshëm për rëndësinë që ka ky 90 minutësh, por thonë se më mirë të luhet në një stadium të testuar sesa në Loro Boriçi, ku asgjë nuk është gati. Megjithatë, ata nuk harrojnë të kujtojnë se atmosfera për kushezi do të kishte qenë më e madhe në Shkodër. Po inshallah marmër burr, inshallah fitojmë, kja kryesorja, po çfarë Shqipnia është në Elbasan e këtu, e kudo. A mendoni se humbë Shkodra? Po jam marrë, bëmë fitu neshen, fiton Shkodër, fiton Shqipnia. Mirë kishte kënë, mu bënë Shkodër, në këna më provu se dina me i bënë neshe, dina me kënë qyteti kulturum, po ashtu amenu, ashtu u bënë. Konform reglave se pa u bënë, pa u testu stadiumi, nuk zhvillohet ndeshje nërkomtare në asnjë vend të Europës, që që ne e në i vetë një vend që kërkojmë me plesu dëshirë ato, në qivë kishim gjithë bashkë këtu, po ligjet nuk e lejoj. Në me se menimi është i drejt për arsye sepse i po kolodum stadiumi, ka mundësi me pas një defekt. Unë e vërtetej këtë që pa thom, duke pa një meshje finale basketbolit, palatin e sportit, avu tabela elektronike, kena me 2 orë dhe kena prit në palat, edhe u anullu meshja. Pra me stadiumi ka nevoj më kolodu. Shkodër dhe me vlujt janë Elbasan. Afron siguri stadiumi Shkodrës? Pa zbat fjallë që po. Që probleme shka me stadiumin? Asë cilë e probleme. Ndeshje do ishte më mirë të luen në Loro Boriçi. Atje janë arzi politika do. Ska dhe gjatë tjetër. Do ishte më mirë në Shkodër apo në Elbasan? Më mirë në Shkodër. Ka rëndësi që të luet në Shqipni. Ka është rëndësi e madhe. Po nuk bat stadiumi gati një apuna me nëjën. Si që bëri të ditur FSHF, UEFA ka kërkuar që një ndeshje që paraqitet rrezik shmëri të lartë si ajo mes Shqipërisë dhe Serbisë të mos luhet në një stadium të ri siç do të ishte ai i Shkodrës, për faktin se një impiant të ri i patestuar më parë me ndeshje të tilla nuk mund të garantojë sigurinë e duhur. Ndaj Serbisë, problemi vetëm do të jetë se në Elbasan Arena do të ketë më pak tifoz të pranishëm, pasi kapaciteti i tyre është në 12.800, ndërsa i Shkodrës pritet të kishte më shumë se deri në 18.000 tifoz. Shkodra ka treguar më herët se është qyteti fatcielës për kombëtarën Kuqezi, e cila në Loro Boriçi ka arritur fitore historike, ku vlen të përmendet ajo 29 marsit të vitit 2003, ku në praninë e mjera tifozëve mundën 3-1 Rusin.